direction. I mean, there are always going to be arguments about this, but when you're facing tight resource constraints, you've got to try and find the most efficient way, and I think this is worth exploring. Ambasador, ne patëm zgjedhjet përgjithshme në Shqipëri. Për herë të parë, nuk kemi një deklaratë nga departamenti, por nga ambasada thanë që ne urojmë popullin shqiptar dhe vazhdimin e partneritetit me Shqipërinë. Asgjë për socialistët ish komunistë, por as për opozitën. Si e lexon këtë? How do you read that? Ka shumë udhtim në Washington, për shumë gjëra. Kësaj ende nominimet politike nuk kanë marrë detyrën. Këtë bën Trump, sapo ka shkarkuar këshilltarin e sigurisë kombëtare, po ndryshojnë gjithë strukturën e Këshillit të Sigurisë. Po ndodhin shumë gjëra që nuk duhet ndodhin në rrugën e duhur, sepse burokracia e karrierës nuk e di se si të procedojë. Nuk duan të bëjnë ndonjë gabim. Mbase ky mund të jetë shpjegimi për Shqipërinë, por duhet të shikojmë më shumë se si do të shpaloset. Mbase ka diçka më shumë. Por më shumë them se janë të paaft se sa zgjidhje koshiente s'kan thënë. Në vizitën do të jetë i fundit këshilltar sigurimi i vërtet, sepse ajo që ata po mendojnë të bëjnë nuk duket as pak si ajo që ne kemi parë gjatë 3 ose 4 dekadave të fundit. Ambasadori keni qenë departamentin e shtetit në shumë pozicione. A ka pushtet K Street, pra firmat lobiste, a kanë fuqi vërtet në departamentin e shtetit, sepse në Shqipëri ata po paguajnë lobistë për të bërë fushat dhe lobime, a kanë vërtet fuqi të ndryshojnë departamentin? Ju e dini, varet nga kush dhe kush është në detyrë dhe kush po lobon. Por mendoj se shumë vende do të gjeni nëse ishte objekti se po paguajnë tarifa shumë të larta për lobistë të Washingtonit dhe duke mos marrë asnjë rezultat. Ju e dini se ambasadat në Washington shpesh kërkojnë opinione nga njerëz për të marrë këshilla se si të procedojnë në biseda informale. Lobistët shpesh lënë një shije të keqe të njerëzit në departamentin e shtetit ose në pjesë të tjera të burokracisë. Unë mendoj se qeveritë që mbështeten shumë në lobistët e jashtëm, nëse duan të marrin më shumë ndikim në Washington, ata duhet të kenë ambasada më të mëdha dhe ambasador më të mirë. Lobistët nuk të ndihmojnë dot. A e mban mend Trump, le të themi, kur kryeministri Rama po e sulmonte duke thënë se është fundi i njerëzimit nëse ai fiton. Sot e lajkaton. A e kujtoni ju se çfarë mendonte vërtet Trump për liderët shqiptar? A e kishte idenë se kush ishte Rama apo liderët e tjerë? Mirë, kujtoj samitin e NATO-s në Bruxelles në 2018, kur Trump kishte ardhur shumë afër tërheqjes së SBA-s nga NATO. Edi Rama tha në darkën e hapjes së NATO-s që vërtet dikush duhet të tregonte pak vlerësim për Shtetet e Bashkuara dhe jo të supozonte se ishte e pashmangshme që ne do të qëndronim në aleancë. Kjo është një pikë që Trump e mban mend dhe në fakt është një pikë e legjitimshme thjesht për të thënë, e dini, ne e njohim se Evropa nuk do të bëjë këtë vetë dhe nëse jemi në një aleancë që funksionon vërtet, të gjithë duhet të tërheqin pjesën e tyre të varës. We recognize that Europe's not going to do this on its own, and that if we're in a really functioning alliance, everybody has to pull their own share of the burden. Tani çfarë po ndodh në Ukrainë? Duket sikur Trump nuk ka asnjë lloj darje ose lloj përfundimi. A është ai vënë në lojë nga Putin? Easy.